Të nderuar shikues të Monitor Ekonomi, përshëndetje. Takohemi sërish bashk, siç do të hënë, për të sjellë për ju zhvillimet më të reja në ekonomi. Por së pari do të ndalemi shkurtimisht tek disa fakte dhe analiza mbi sektorë të ndryshëm të ekonomisë. Euro ka shfaqur një tendencë në rënje gjatë javës që lam pas. Moneda e përbashkët u kombye me 125.27 lekë të premten nga 125.72 lekë që ishte të hënën. Aktorët e tregut pohojnë se kursi po stabilizohet gradualisht. Rritja e tij deri në 131 lekë në fund të marsit u konsiderua artificiale, e ndikuar nga kushtet e jashtëzakonshme të shkaktuara nga kufizimi i aktiviteteve dhe lëvizjeve për të frenuar përhapjen e COVID-19. Eksportet shënuan një rënje për 36% në muajin mars, duke reflektuar situatën e vështirë të shkaktuar nga pandemia. Më e thellë ishte rënja e eksporteve të tekstileve, të cilat u përgjysmuan. Tendencë negative kishin edhe grupet e tjera kryesore, si minerale e lëndë djegëse, materiale ndërtimi dhe metale. Më e lehtë ishte tkurrja për eksportet e produkteve bujqësore dhe të industrisë mbështetëse për sektorin automotiv. Edhe pse kriza e Covid ka bërë të vështirë financimin në treqet e huaja për shkak të tendencës rritëse të normave të interesit, Ministria e Financave do të vijojë me emetimin e eurobondit. Burime zyrtare nga kjo ministri pohuan se vlera e eurobondit e emetuar do të arrijë në 650 milion euro, nga rreth 500 milion euro që u planifikua fillimisht. Ministria e Financave pret të materializojë emetimin e eurobondit gjatë muajve të verës, ose maksimumi brenda vitit 2020. COVID-19 rasi një ortek mbi ekonominë globale, duke gjetur të papërgatitur bizneset dhe individët për likuiditet. Në bazë të udhëzimit të bankës së Shqipërisë për shtyrjen me 3 muaj të pagesave të kësteve në bankat e nivelit të dytë, shumë qytetarë dhe biznese ju kanë drejtuar këtyre të fundit për ristrukturimin e kredisë. Por vetë bankat sugjerojnë shtyrje deri në 6 muaj të këtij afati, në mënyrë që kur gjendja të rikthehet normalitetit, bizneset dhe individët të kenë mundësi paguesa. COVID-19 ka importuar sjellje jo normale për të gjithë sistemin financiar. Përmes udhëzimit të bankës qendrore, bankat e nivelit të dytë janë përfshirë tashmë në atë që njihet si ristrukturimi i kredisë, ose thënë ndryshe, një ngrirje e pagesave për këstet e kredisë. Mijëra biznese dhe individ u janë drejtuar bankave për të shtyrë këstet me një afat 3 mujor fillimisht, ndonse bankat janë të mendimit që ky afat nuk është i mjaftueshëm, duke vendosur për një zgjatje në kohë të tij. In this total unclarity of the situation, no one knows. Në gjithë situatë pazakonta askush nuk e di se çfarë do të ndodhë në të ardhmen. Ajo çka dim është se klientët tanë, individë apo bizneset, do të përballen me vështirësi sepse çdo gjë është e lidhur si një zinxhir dhe çdo hallk është e prekur. Ka ky këndvështrim, gjë e më e rëndësishme, është sigurosh likuiditetin në mënyrë që të vazhdosh procedosh me një rrjedhë normale të biznesit. Masa e marrë për të vendosur një moratorium në mënyrë që pagat të jepen ishte një zgjidhje e mirë, sepse kjo i lejon kompanitë dhe individët që të shmangin pengesat edhe të ruajnë parat për aktivitetin e tyre. Sigurisht kjo është një zgjidhje e përkohshme e cila kërkon edhe hapa të tjerë pasardhës edhe më të rëndësishëm. Ky moratorium, për mendimin tim, është një zgjidhje për një kohë të shkurtër gjatë së cilës bankat duhet të dakordësojnë me të gjithë klientët për gjetur një zgjidhje konstruktive. Edhe kjo është vështirësia sepse moratoriumi u vendos deri në fund muajit maj. Unë nuk mendoj se kjo kozgjatje është e mjaftueshme. Dhe ne në bankën Intesa kemi zgjedhur ta zgjasim deri në fund korrikut. Duhet kuptuar se kjo ndihmë që jepet nuk do të thotë falje e kësteve, por vetëm një shtyrje në kohë për të dhënë mundësinë si bizneseve ashtu edhe individëve që të krijojnë likuiditet, në mënyrë që pas kalimit të kësaj situate të vështirë financiare, të shlyejnë detyrimet e prapambetura. Prej fillimit të këtij procesi, numri i aplikantëve ka shfaqur tendencë rritëse. Fokusi ynë është kuptimi i problematikave dhe adresimi i tyre. Në këto momente, situata është e paqartë edhe për vetë klientët. Prandaj nuk mund të thuhet se ka një zgjidhje optimale tani. Do duhet pak kohë, por edhe do duhet edhe një vullnet dhe një gjithëpërfshirje ndërinstitucionale, kur mund të përfshihet edhe Banka e Shqipërisë me instrumentet e saj ndihmëse ndaj bankave të nivelit dytë, në mënyrë që jo vetëm afatit 3 mujor që flasim të jetë zgjidhja, por edhe përtej zgjatjeve të afateve, edhe sidomos periudha më e rëndësishme që është ajo post-pandemike, ku vijimi i financimit të bizneseve dhe të individëve
për t'i ardhur në ndihmë nevojave të likuiditetit imediate që do ketë dhe rivitalizimit të ekonomisë në tërësi. Pesha e përballimit të situatës duket më e rëndë mbi bankat, të cilat janë duke përshtatur mundësi dhe alternativa specifike për çdo klient. All the customers should Sipas asaj që është vendosur, klientët duhet që menjëherë pas përfundimit moratoriumit të paguajnë detyrimet e tyre të papaguara, plus edhe detyrimet e zakonshme. Edhe mendoj se në një situatë vështirë si kjo do të jetë shumë e vështirë që klienti të veprojë kështu. Prandaj nga ana jonë, në këtë pikë deri në korrik, ne duhet negociojmë me klientët se cila është zgjidhja që atyre u përshtatet më mirë, duke ditur paraprakisht që secili prej tyre ka zgjidhje dhe zgjedhje personale. that fits the best to them. Natyrisht nuk bëhet fjalë për një shtyrje automatike të kësteve të kredisë, pasi kjo është në thelb është një marrëdhënie dypalçe banka-klient dhe në këtë pikë Union Bank ka qenë e hapur dhe vazhdon të jetë e hapur të mirëpresit dhe të këshillojë të gjithë klientët dhe sidomos të informojë ata për kushtet e për kriteret që kanë masat lehtësuese të ofruara. Se sa do të zjas kjo periudhë, nuk ka një parashikim dhe ecuria e daljes nga kriza do të varet nga shpejtësia e rimëkëmbjes së ekonomisë, e cila do të rindes konsumin. If we want to be called rational, Nëse duam të gjykojmë në mënyrë racionale, duhet të mbrojmë aq sa të mundemi individët, punonjësit që të marrin pagat pasi tek ata është edhe baza e konsumit. Fillimi i zinxhirit janë pikërisht konsumatorët edhe mbështetja e parë është dhënë pikërisht për ta, në mënyrë që të mbjetojnë në këtë situatë vështirë. Më pas na duhet të plotësojmë nevojat që kanë bizneset, të cilët kanë sigurimin e likuiditetit, si shqetësim të përbashkët. Për sa i përket fondit garancisë, ka një pikpyetje në adresë të bizneseve nëse ata do të jenë të gatshëm të marrin kredi për të siguruar pagat e punonjësve të tyre. placed by the government in order to Dalja nga betejë me koronavirus do të shoqërohet me efekte negative, pasi edhe ekonomi globale të fuqishme po llogarisin recensionin. Të gjithë sektorët janë të prekur, por sipas disa parashikimeve, turizmi është ai që do të pësojë tronditjen më të fortë. Nga kjo periudhë që po kalon globi, të gjitha ekonomitë në botë flasin për një qasje tjetër ndaj konsumit, prodhimit dhe kursimit, duke riformatuar atë që është bërë deri më tani. Data 30 prill nuk do të jetë afati i fundit për deklarimin e detyrueshëm të ardhurave personale. Këtë ka konfirmuar për Monitor Ekonomi Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve si një masë lehtësuese prej pandemisë nga Ministria e Financave. Në vijim do të ndiqni edhe plotësimin e kësaj deklarate personale nga eksperti kontabël zoti Artan Xhiani. Fundi i prillit është afati i fundit për të gjithë individët të cilët bëjnë deklarimin e të ardhurave të tyre personale në drejtorinë e tatimeve. Por për shkak të situatës së krijuar nga pandemia e COVID-19, Ministria e Financave ka bërë të ditur për Monitor Ekonomi se do të ketë shtyrje të afatit të deklarimit për te i muajit prill. Ndërkohë që jemi në një situatë e cila Ministria si politikë bërse dhe hartuesja e akteve normative si dhe akteve nënligjore dhe ligjore, është duke marrë hapa për marrjen parasysh edhe të afatit të deklarimit të divës për të ardhurat e vitit 2019. Akoma nuk është përcaktuar afati se kur do të jetë dorëzimi i divës i deklaratës individuale të ardhurave personale për vitin 2019, si dhe pagesa e detyrimeve në rast se individët do të kenë pagesa për të kryer për të ardhurat që kanë përfituar vitin e kaluar, por nisma është marrë nga Ministria e Financave. Një afat të përcaktuar akoma nuk ka, por që deklarata, dorëzimi dhe pagesa e detyrimeve do të kenë një afat tjetër. Të punësuarit që janë në 2 ose më shumë vende pune dhe kanë të ardhura nën 2 milion lekë në vit, të cilët u përfshin në listën e detyrueshme të deklarimit, do të plotësojnë divën në prill të vitit 2021 për të ardhurat 12 mujore të vitit 2020. Duke qenë që vetë nga gjendja që është edhe paketa fiskale hyri në janar të vitit 2020, atëherë me udhëzimin që është miratuar në 5 prill dhe ka dalë në fletore zyrtare, udhëzimi po i Ministrisë Financave, është vendosur që të gjithë të dy punësuarit, po ndryshimi ka qenë për të dy punësuarit me të ardhura bruto,
poshtë 2 milion lek, do të bëjnë deklaratën e të ardhurave të tyre për të ardhurat e përfituara gjatë vitit 2020 dhe këtë do ta deklarojnë deri në 30 prill të vitit 2021. Për të punësuarit nën 2 milion nuk do të kemi, po për të dy punësuarit apo më shumë punësuar mbi 2 milion lek, do të kemi deklarim në afatin që do jetë i shtyrë nga Ministria e Financave. Por si bëhet plotësimi i formularit të ardhurave personale ose shkurdiva? Demonstrimi se si bëhet plotësimi i deklaratës të ardhurave personale. Mas jemi futur në faqen zyrtare të tatimeve, do klikojmë tek zëri i shërbime, do zgjedhim opsionin për individ dhe do klikojmë te kjo. Jemi këtu në faqen e një individi i cili plotëson kushtin për të deklaruar për të ardhurat e vitit 2019, sepse janë mbi 2 milion lek. Atëherë, shkojmë tek deklaratat dhe kemi këtu tatimi mbi të ardhurat personale. Fillimisht do zgjedhim periudhën për cilën po deklarojmë, dhe periudha është kjo e vitit janar-dhjetor 2019 dhe klikojmë këtu. Sa po kemi zgjedhur periudhën, këto fushat e tjera plotësohen automatikisht, kështu që kalojmë direkt tek butoni krijo deklaratë. Kërkon edhe një herë konfirmimin për periudhën dhe themi krijo. Na shfaqur direkt në ekran formati i deklaratës së të ardhurave personale. Pjesa e parë, seksioni A, ka të bëjë me të dhëna individuale të personit, të cilat ne po i anashkalojmë, dhe do fillojmë direkt me plotësimin e të dhënave numerike, të cilat kanë të bëjnë me të ardhurat e personit për të cilin ne po deklarojmë. Rreshti këtu që thot të ardhura bruto nga paga ose nga punësimi. Këtu do shnohet totali të ardhurave bruto përpara zbritjes së sigurimeve dhe të tatimit mbi të ardhurat personale. Shënojmë këtu tek kutia më poshtë totalin e të ardhurave, të cilat totalin e zbritjeve që janë bërë nga paga personale për efekt të tatimit mbi të ardhura. Personi që po deklarojmë, përveç të ardhurave nga puna, nga punësimi, ka edhe të ardhurat të tjera të cilat janë nga pronësia intelektuale për përkthime të ndryshme që ka bërë gjatë vitit për institucionet të ndryshme që kanë kërkuar përkthim. Tek zëri të ardhura të tjera, që është kjo këtu, shënojmë shumën bruto. Dhe pastaj më poshtë do të shënojmë vlerën që është mbajtur nga tatimi i kësaj pagese bruto mbi onoraret, që është kjo kutia këtu, dhe shuma është rasti që kishim zgjedhur për demonstrim, këto kishte si kategori të ardhurash dhe mbasi kemi plotësuar të gjithë të ardhurat, shikojmë që në fund ky person nuk del me pagesë. Dhe normalisht shumica e rasteve kështu janë, për arsye sepse mënyra se si është ndërtuar ligji i tatimit mbi të ardhurat në Republikën e Shqipërisë, shumica të ardhurave tatohen në burim, qoftë nga punësimi, qoftë nga dividendi, nga pagesat nga interesat, apo dhe nga pagesat e pronësisë intelektuale, siç janë honoraret në rastin konkret. Ne nuk do ta dorëzojmë, do ta ruajmë për rishikim, kështu që në momentin që jemi të sigurt, do ta themi dorëzo. Tani po e bëjmë për momentin ruaj. Plotësimi i deklaratës është detyrim për të gjithë personat që kanë të ardhura mbi 2 milion lek, por edhe për ata të punësuar që janë në 2 ose më shumë vende pune, ndonse të ardhurat i kanë nën 2 milion lek në vit. Për kategoritë e tjera, mbetet në dëshirën personale plotësimi ose jo i divës për të përfituar nga disa lehtësi që ajo ofron. Skema e zbritjes së shpenzimeve parashikon disa lloj shpenzimesh, të cilat
tatim paguesit individ mund t'i zbresin nga të ardhurat e tyre vjetore. Janë dy lloj shpenzimesh të cilat kualifikohen për të zbritur. Njëra është interesi bankar për uhat që janë marrë për edukimin e individit i cili është aplikues, që bën deklaratën, ose e të afërm e familjar direkt të tij. Dhe kategoria e dytë e shpenzimeve është shpenzimet mjekësore që janë paguar për vetë aplikantin që bën deklaratën, ose për të ardhur, ose për familjarët direkt të tij, dhe që janë shpenzime mjekësore që nuk mbulohen nga skema e sigurimit shëndetësor. Gjithashtu një kusht tjetër për të përfituar nga zbritja e shpenzimeve të zbritshme është që të ardhurat e këtij individi nuk duhet të tejkalojnë shumën 1.050.000 lekë në vit. Me ndryshimet ligjore të Drejtorisë Tatimore dhe Ministrisë së Financave, në skemën e detyrueshme këtë vit janë përfshirë 24.000 të dypunësuar. Këta individ duhet të ruajnë çdo muaj një pjesë të pagës së këtij viti, në mënyrë që të mos rëndohen kur t'ju duhet të paguen një herësh tatimin shtesë në fillim të vitit të ardhshëm. Për ta konkretizuar, në rast se një individ ka 2 paga mujore nga 50.000 lekë, aktualisht paguan në vit si tatim mbi të ardhurat 62.400 lekë në total, pasi llogaritet vetëm 13% e shumës mbi 30.000 lekë. Në 30 prill të vitit të ardhshëm, kur të bëhet deklarimi të ardhurave dhe rillogaritja, ai duhet të paguajë shtesë në total edhe 46.800 lekë, pasi tatimi do të llogaritet mbi një pagë të vetme prej 100.000 lekësh. Të nderuar shikues, ky ishte materiali i fundit i përgatitur nga Monitor Ekonomi. Ju rikujtoj transmetimin e emisionit të mërkurën orën 16 dhe të premten në orën 15. Por ju mund të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, si edhe në faqen monitor.al. Ndërsa bashkë do të shihemi të hënën e ardhshme në orën 20 në ekranin e News 24. Mirë takofshëm.